eksperjenca ime, do të thënë për të gjithë shumë punë, më mirë te bizdenci sidomos, më mirë drejtohej gruas aty burrit se mbaron punë, është punë mbaruar, sesa ata gjisha të burrit të presje, ta sqarosh, e ta mendoj një herë. I thua të shoqes, shiko a mundet për një kështu thuaj. Edhe kjo, po tash i thuat, ministri i brendshëm i çdo çdo shtëpi është grua, megjithatë të them në një gjë një eksperiencë personale. Në një nga angazhimet e mia në politik, në cilësinë e sekretares koordinimit elektoral, ka qenë në Dibër. Kur në fillim kur kam mbajtur, kur kam mbajtur herën e parë, nuk donin të më kishin as në takim. Pse? Sepse ç'a do vi kjo, tash ç'duhet kjo. Megjithatë, u nda aq mirë në fund sa edhe sot jemi miq shumë të mirë. Edhe më marrin telefon dhe më thon kur do vish se na mungon. Dgjota, kanë thënë asnjëherë. Ku merr vesh kjo më pa? Fajtë më. Ima mirë di mirë që pasi janë të mirë. Ai tash si merr. Po është tipike kjo. Po ka një element, unë në karakterin që kam, natyrën që kam, po më the këtë, më hape sfidë dhe punoj dy fish. Jo, marr vesh. Okej, ti ke një detyrë pa diskutim. Jo, jo, po punoj dy fish dhe këtë kur diskutoj me vajza të reja apo edhe gra që duan të angazhohen dhe gjithmonë pengohen nga ajo që janë, themi, edukshmja. Pra, edukshmja, këtë i them gjithmonë. Sa herë rrëzohesh, duhet të është një mundësi shumë e mirë për të ringritur më fort. Në qartë. Pëllina, a mos ndoshta për mua betani, në më dhënë, duhet filluar gjithë kjo luftë që po bëni juve, duhet filluar me qitë natyrë, qitë të gocët natyrë shente. Dhe më thënë, ajo, si puna jote, të më dhënë, 12-13 vjeç, rritet e një familje, s'po them që, nuk po them të dhunshme, po them atë mentalitetin, babaj shtylla shtëpisë, hyri babaj çon në këmbë etj. Pra rritet kjo goca, rritet. Dhe vjen në pozicionin tënd. Ajo nuk është si ty. Eksaktësisht. Pra a mos ndoshta kjo duhet filluar që tek prindërimi, do thuash ti kjo është hy luftë gjatë e DGD-ke. Do të thonë rritë ndryshe, dakord se ti vesh një kostum, i vesh një këmishë dhe e vë tek kuvendi aty tek parlamenti dhe flet me duart shut se ka parë televizor. Po nuk është ajo. Nuk është ajo gota që kur shkon në Dibër pastaj thon ama hajde. Aldo, është një nga reflektimet më të mëdha që ka gjithë secili, por besoj që është një nga detyrat më të mëdha që ka secila grua. Tani un jam nën vet sot. Në momentin kam dy djem, nuk kam vajza. Po jeni Tiranë me zemër, po jo. Pse e them këtë? Fillon nga vetja. Un kur jam rritur gjithmonë, ku po shkon? Se ti e vajz, nuk je djalë. Që nga nëna ime? Nëna ime mua më ka rritur në Tiranë, edhe pse është pogradecare në origjinë mokrare, po mua më ka rritur në Tiranë, po dhe ajo me të njëjti mentalitet. Ti e vajz, ku po shkon? Ndërkohë, fillon ajo pjesa tjetër që un mendoj dhe je duke folur për njerëz të butë. Po, jo, tash mokrarët nuk janë hiç të butë, që të kuptohemi. Megjithatë, e kam fjalën në tjetër aspekt, nis nga çdo grua. Kur nisem son që pa barazin ta eliminosh që kur lind fëmijën e mbi. Ne themi se je vajzë. Po çfarë ka një vajzë ndryshe nga një djalë? Okej, e kuptoj ka rreziqe, po. Jeta është një lloj për të gjithë për pjesën e rrezikeve. Dhe nëse më pyet pasaj në politik çfarë është sfida, është pikërisht që ne gratë që merremi me politikë bërjen. Pra me ligjbërjen me të gjitha, duhet të kalojmë një çik nga unaza e vogël e Tiranës, shkojmë pak kësmëtutje, ne kemi vajza e gra që shkojnë pra zonja, por do një angazhim më të madh, unë e them gjithmonë, nuk mund të bësh një grua të rrisi fëmijë të barabartë, fëmijë të zotët për të qenë pavarësisht burra apo grua, nëse nuk arrin ta fuqizosh ekonomikisht. Dhe duhet vajtur që atje tek ai fshati i thellë dhe ta fuqizosh ekonomikisht, japësh mundësi një gruaje të jetë pavarur nga burri, që dhe fëmijët të rrisin të pavarur nga gjinia tjetër. Prit se po të ndodhë ekstremin tjetër tani ty. Po të ndodhë me prindërit e rinj që janë shumë të ndjeshëm, sidomos baballarët që kanë vajza. Dhe ato janë princeshat e babit. Po ndodhë ekstremin tjetër tani. Pra, është ajo. Në mes të Tiranës, pozitiv, diskriminimi pozitiv. Po, dhe s'të bën punë, do rritet të s'të bën punë. Të njëjtë gjë. Princesha babit. Se vajzat janë kështu, se vajzat është e kundërta. U mendoj edhe gjëja tjetër, qoftë arrim pakës të punojmë gjithë secilin fushën e vet, pakës me mjetet sociale. Sot jemi duke promovuar modelin pikërisht atë që the princesha. Princesha. Dhe i zoti, biznesmeni. Pa bani. Është halli i madh sepse në klasë 8 thotë do të ikim në Dubai. Ë? Ka probleme. Zëre se pim një kafe. Unë falenderoj shumë i dashur për të briefing shumë shpejt, domethënë. Kënaqësi. Dhe për fat që afër, me zyrë. Kënaqësi. Edhe me kratë jeta. Faleminderit, kënaqësi. Dhe të dashur miq, bashkë me Blerinën, mbyllim programin për ditën e sotme duke i uruar gjithëve shëndet, mend në kokë dhe dinjitet. Tung tung.